Ja ku jemi rikthyer sërish në studio me të rejat më të fundit nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Un jam në studio me Ben Andonin, tashmë opinionistin e njohur. Përshëndetje, mirëmëngjes Beni, faleminderit që bashkove me mua. Përshëndetje, mirëmëngjes. E beson se mund të ketë një gjë të tillë, Beni? Jo, derisa nuk ka ndodhur, nuk besoj se mund ndodhë edhe në këto zgjedhje. E para që siç e tha zonja Vebiu, duket që në këto zgjedhje ajo që po shikohet është vota e të pavendosur ose independentëve, të themi. Dhe me çfarë pash për shembull tek media amerikane që ne qasim, ky është edhe përqindja më e madhe e projeksioneve. Në të gjitha këto dhe atje ku mendohesh, atje ku shkonin sondazhet ishin pikërisht ke të pavendosur. Dhe në disa vende ishin mbi 40%, Por këta të pavendosur janë të deklaruar se çfarë zgjedhësish janë. Janë republikanë apo demokratë. Dhe ka një mobilizim shumë të madhë të republikanëve që kanë nxjerrë që paraprakisht në votim të parakohshëm, pra në votim për para, miliona republikanë që s'kishin ndodhur të votonin ndonjëherë në këtë mënyrë. Pra, mund të ndodhë, mund të besojmë apo të mendojmë se ky mobilizim i republikanëve të ndryshoj diçka? Në fakt, nuk shkon të amon me realitetin, sepse në një projekcion që kishtë bërë CNN-i, ishte shumë interesante, noli që 80% e publikut, duke përfshirë dhe pjesën të themi që ishin në mes, me këtë loj fjale, po mundohem të perifrazoj, e kishin zjedhur kaun e tyre politik që në muajnë shtatorë. Në muajnë të torë ngellëte një sasi shumë e vogël, ndërsa në ditët e fundit ishte vetëm 3%. Përndaj them që ka një projekcion më shumë deklamativ nga pjesa e kampeve, sa realitet i asaj që shkonë në teren. Sepse në të njëtën kohë, ka një firo pjesa demokrate me zonjën Harris, e cila në momentet e para pati një start mirë, dhe në momentet e fundit ka një loj bjerit të vogël, edhe për shkak të themi të gjuhës jashtëzakonisht populiste të zotit Trump, e cila në ditët e fundit ka qenë skajshmërisht e ashpër, dhe mbi gjitha ka luajtur shumë me terma populist në pjesën ekonomike, ku ka ca paradokse shumë të mëdha që në qoftë se Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë zbritur inflacionin, kanë hapur më shumë vende pune, por ndërkohë kanë vështirësi në cilësinë e jetës, sepse cilësia e jetës tregon që përballen me çmime shumë të mëdha. Këto kanë qenë ato pikat ku ka ditur të shkojë me shumë të drejtë zoti Trump me ekipin e tij, që duket është krejt tjetër nga 4 vite më parë. Është një lloj strategjie edhe 4 vite më parë, njeriu i cili u lirua nga burgu pak ditë më parë, i strategjist i fushatës, Steve Bannoni, është publikuar dhe është përgjuar për cilën u dënua, se si para së ditës votimit planifikon të 6 janarin dhe qëfar do të ndodhte më pas. Pra mund kemi një loj strategjit tjilë që të gjithë po e pranojnë që stafi Trumpit është i përgatitur edhe në aspektin ligjor për ta kontestuar deri në fund, madje për të ngritur me njërë atë furtunën në rritet sociale, se në 17 djetor do shpalet në mënyrë vendimtare, kur elektorët votojnë, jo sot fitues i zgjedhjeve. Pra, do të krijoj një loj furtunet? Shikoni, ka një problem në këta rast. Gjykimi jo është shumë i mirë, por kini parasysh para 4 viteve, zotit Trump kishte fuqinë e njerëzve të ti në pjesën e drejtësisë. 4 vite më pas nuk e ka këtë. Plus që mbi shpinën e ti, ka akuzat të cilat ju e dini, do shqyrtohen më vonë. Ka njerëz që janë dënuar në burg për 6 janarin. Patjetër po. Dhe kjo është diferenca e madhe. Ndërsa më përpara kishte një mbështetje reale, de jure dhe de facto, tashmë e ka këtë mbështetje vetëm de facto, dhe një farë mënyrë me këtë lloj psikoze që ka ngritur përfitoren e shumë pritur. Duket që kjo pjesa e showbizit, ku ai ka një kontribut jo të pakët, e ka ndihmuar me kundërshtaren e vetë, që më duket ka ruajtur një profil më akademik, është kujdesur më shumë për çështjet të cilat
prekin komunitetet të veçanta, duke që ka qasje më të mirë në ekonomi, zonja Harris, por problemi shumë i madh është që ndryshon projeksioni demokratëve me mënyrën se si ekonomia amerikane në planin makro është duke shkuar. Prandaj, po të shikosh me kujdes këto zgjedhje në një farë mënyrë, po të rregojnë atë kurbën e dekadencës të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që askush për këtyre, se cilit që mund të fitoj, ose besohet që mund të fitoj, nuk besoj se do sjellë ndryshime para këti projeksioni të ri që ka marrë bota tashme, qoftë me një rend të ri, po qoftë dhe me konjunkturat të reja. Dhe, diçka, besoj dhe ju e keni ndjerë, ju e dini që në momentet e para zonja Harris etiketoj fashist zotin Trump, ndërsa zotin Trump tashmë edhe në orët e fundit përdor termin komunist. Dhe duket pak një qasje disi anakronike, pa edhe një sens për të kthyer atë të djathtë shumë tashmë, që ne në Europë tashmë kemi filluar të ndjejmë, kemi filluar të ndjejmë fladin. Teksa ndjekim edhe në ekranin e majt të ekranit numërim votash elektronik, kam përshtypjen sepse janë duke skanuar, duke verifikuar, ka vende ku numërohet, ka vende ku ende votohet. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ndodh gjithçka në këto momente sepse procesi është ende ongoing, vazhdon. Në Alaska do të mbyllet për shembull në fund fare sepse për shkak të ndryshimit orari dhe të tjerave. Kush do ta bëjë diferencën në këto zgjedhje? Gjithçka, por për momentin nuk duket aq e ngushtë, por në momentin që pritet të hapen dhe të mblidhen votat e demokratëve aty ku ata fitojnë dhe ato të republikanëve, rezultati do të shkojë drejt pritshmërive të paktën të poleve të drejtanishme. Po çfarë do ta bëjë diferencën? Po unë besoj, e thamë me drejtë zonja Vebiu, kjo pjesa që ishte shumë e madhe, pjesa ndërmjetëse, pas disa projeksione, para se të vijë tek ju, tek CNN-i, dhe në të gjitha vendet, kryesisht, ajo ishte fasha më e madhe, ku kërkoheshin vota, dhe prandaj, qoftë se keni ndjerë, zonja Harris në shumë momente i është drejtuar swingers, do më thënë, ju e dini janë këta të lëkundurit. Banorve, qytetarve që jetojnë në shtetet të lëkundura. Që janë të lëkundurit, a shumë si dhe zotit Trump nga në ti cili ka një psikologi shumë të mirë fituse, për arsye në vetme sepse adreson direkt qëllimin e ti. Dërsa duket që zonja Harris qoftë prej formimi dhe qoftë prej detyrave që ka kryer, ka pak stofë më institucional të themi. Por kini parësysh dhe diçka që demokratët kanë një peshë shumë të madhe konsumi në peshën e tyre, ndërsa republikanët kanë peshën e tyre gjërave gati katastrofale që kanë ndjekur me ata në vitet e fundit. Ku besoj kjo ikja nga Afganistani, gjërat që ndodhen në Siri janë gjëra gati fatale për dinjitetin e tyre, për krenarinë. Jo se më poshtë bien dhe demokratët në fund, sepse lindja e mesme po na tregon një qasje e cila është ajo që u thash pak më përpara, dekadenca e fuqisë shumë të madhe të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Ikja nga Afganistani mund ta ketë vulosur Trumpi, po për ikjen e bëri Bajdeni. Qartë, po që nuk mori, imbetet... mori fuqin kohën e tij, kupton. Në momentin e tij u bjerr gjithçka. Dhe po mendoj të paktën dhe në projeksionet që ka përsa i përket luftës në Ukrainë, atë në lidhje me se për neve në shqetëson shumë Kosova. Po për ne po, Amerikanë nuk besoj se e vrasin shumë mëndje se shdo bëjt Trumpi me Kosovën, apo shdo bëjt Trumpi me... Keni shumë drejtë. Se me luftë në Ukrajinë dhe me gazën, po. Ke shumë të drejtë. Kosova ka qenë dikur si pjesë digniteti e tyre, ndërmjet çështjeve të shumëta, por tashmë është gati çështje periferike, më shumë është çështje për ne. Dhe në këtë orë që po flasim, është më shumë tension në Prishtinë edhe në Beograd, ku në Beograd ju e dini që kanë marrë shishet e shampanjës dhe presin fitoren e zotit Trump. Ndërsa në Kosovë është ajo dëshira shumë e madhe që thonë, cili doj që tjetë, mardhënja jo nuk do ndryshoj.
por unë besoj që për Bosnjën dhe për Kosovën, nëse vjen Zoti Trump, po vijnë kohë shumë të vështira. E para që në orët e fundit kam parë, sidomos në Kosovë, një frikë që shkonte deri në arsyetimet që do zhvendosej Bond Stili apo jo. Dhe ju e dini që Bond Stili është një lloj garancie dhe mbrojtje shumë e madhe për për Kosovën. Por le të ndjekim domethënë këtë pjesën e votimeve. Për ne është edhe një sens moral për të parë se si bëhen domethënë votimet dhe mbi të gjitha projeksioni i mënyrës se si do realizohen ka shumë të bëjë për atë që do ndjekin dhe zgjedhjet tona. Sepse me ça shikoj në Tirana është polarizuar jashtëzakonisht, them Tirana zyrtare. Ka të bëjë rezultati zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës me zgjedhjen në Shqipëri? Besoj që ka për pjesën e karburantit zgjedhor. Ju e dini që njerëzit e Partisë Demokratike besojnë që një enturazh i ri politik i republikanëve mund të bëjë diçka për heqjen e nëngradës të zotit Berisha, ndërkohë që unë personalisht nuk e besoj këtë sepse administrata nuk mund të shkojë deri ke gjëra kaq të vogla për ta. Ndërsa pjesa socialiste shef realisht në mënyrën se si do përshtatet me këtë enturazh i cili në një farë mënyrë i ka dhënë sinjalet e veta. Në fakt duhet jemi koshient që ajo qasja e parë e zotit Trump bëri që gjithë vendet e Europës që janë pjesë e NATO-s të rrisnin shpenzimet për të çuar kë 2% që i njohuri GDP-s. Ende nuk e kanë çuar, po. Ende, po e kanë çuar, domethënë. E kanë çuar deri afër, madje edhe Shqipëria tashmë ka kontribute kretjera për ushtrinë sesa kohë më përpara. Ka një ndërgjegjësim gjithmonë më të madh të kontinentit tonë për ato që po ndodhin në Shtetet e Bashkuara dhe po shikohen edhe marrëdhënie fluide, sepse ju e dini dy shtetet kryesore të Bashkimit Evropian, që janë Franca dhe Gjermani, ti shikon që kanë konjunktura shumë interesante edhe me Azin, ku unë besoj që do jetë fronti i ri i përpjekjeve geopolitike dhe për ndryshimin në të ardhmen. Tajvani apo direkt Kina? Jo, besoj e gjithë hapësira e detit Kinës jugore, siç njihet, po edhe pjesa e Tajvanit kuptohet që meç duket ka marrë një lloj drejtimi, sepse shikoj një pjesë e madhe bizneseve kam dëgjuar nga Tajvani kanë filluar zhvendosje dhe projeksione të tjera. Kosova kishte vendosur paktën në Prishtinë sot një flamur Ukrainës, gjithmonë me Ukrainën, dhe të dy portretet e kandidatëve për president, si Trump, si Harris, në muret e ndërtesave qëndrore në Prishtinë. Vërtet mendoni se mund të ketë probleme me Trumpin dhe çfarë mund të kemi me Harris? Shikoni, zonja Harris e ka gati planin për Kosovën. Të vetme një gjë që zonja Harris nuk ka të përcaktuar është e pjesa e investimit për zonën tonë. Ju e dini që në këtë kohë përveç zotit Biden që është njohur si miri i Kosovës dhe kishte përveç tagrit të tij të themi politik, kishte edhe tagrin moral, sepse ju e dini që i biri vet i vdekur ka punuar në Kosovë, po dhe ai është nga senatorët dhe drejtuesit që ka folur që herët për Kosovën. Dhe në ndrejtimin e ti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës patën tre njerëz që duhet themi ishin skifterët ndaj Serbisë. Murphy në Bosnjë-Hercegovinë, zotin Hill në Beograd, zotin Hovenier në Kosovë. Dhe në një farë mënyrë ti shikoj që ka qenë koha më e përshtatshme për Kosovën që të ngrihesh në një stad më të lartë. Kosova e humbi këtë moment, e humbi të paktën nga qasja e zotit Kurti, por jo vetëm për i ti. Zotit Kurti në mandatin e ti të dytë ka pasur problemet të jashtëzakonshme edhe me një qasje shumë cinike të Serbisë. Dhe vetëm orët e fundit, Kosova bashkë me Serbinë, po sidomos Kosova ka marrë një, jo të themi goditje, po një parlamentim shumë të madhë për projektin e asociacionit,
sipas të cilës Bashkimi Evropian do këmbgulë që të realizohet sepse është obligimi i Kosovës, është kaluar në parlamentin e tyre, dhe është obligim që ata e kanë marrë përsipër. Ndërkohë që nuk është i njëjti presion për Serbin, dhe ky është oksigjeni që e mban zotin Kurti, dhe unë besoj që ky oksigjen do rritë deri në zgjedhjet e shkurtit, dhe besoj kjo kohë e dhjetorit, kur shpallen rezultatet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri në shkurt, duhet një periudhë shumë interesante për Kosovën. Sepse... Interesante apo rrezikshme? Jo interesante, por jo interesante në kuptimin e asaj që është ai proverbi famshëm kines, por interesante për sa i përket qasjeve, të cilat do jenë shumë të përshpejtuara për Kosovën. Unë besoj që Zoti Kurti në projeksionet e tij nuk do e bëj më dialogun, nuk do e çojë më nivelin e 7, por do e zbresi shumë më poshtë dhe do zbresi me këmbët në tokë. Dhe ma siguron dhe njerë regjia lidhjen, vjoj bisedën me Benin. Qartë. Nuk do të ketë surpriza në New York, po a ka një lloj mundësie që një shtet i madh, një shtet që ka elektor të shumë, të kryej, për shembull, Kalifornia, Florida nuk e bëri, Florida e ka fituar për të fundit Obama. Po. Kur ka ndruar sure. Kah, janë 30 elektorë që i shkuan Trumpit dhe i cili u dheqë për rrëzë vërtetës tashmë me një avantaj të dukshëm, të ndjeshëm ndaj zonjës Harris. Me gjitha të është ende herët. Thoni ju, po, a besoni se mund të ketë shtetet tila si Kalifornia, për shumë që të ndryshojnë kah ose të japin një numër të tila elektorë është që tjeti pathyëshëm nga shtetet swing. Unë besoj që projeksionet do e pëshin koma për para, sepse për hirtë vërtetës, sondajet e tyre janë sondajet shumë të mira, dhe me margje shumë të vogla gabimi. Dhe ti kupton që ndryshimi nuk ka ndryshim të tjilë. Më vjen mirë që sollët në memorien e publiku të zotin Obama, ardhje zotit Obama ka qenë një ardhje gati fenomen në pjesën e politikës amerikane, qoftë me mënyrën e marketingut, për qoftë edhe në mënyrën e ideve të cilat a i shpalosi në kone e ti. Dhe unë besoj që askush më bas ti nuk ka rritur qoftë forcën e naracionit të ti, për qoftë edhe staturën prezentuset të zotit Obama. Pra ndaj dhe mënyrën se si e u qasë, më falin, sidomos paketa që i kishe menduar për shëndetësin dhe pjesën për papunësin kanë qenë të jashtë zakonshme dhe në gjallën shumë shpres në kohën kur bota kishte hyrë në periudhën e një recensione. Dhe jemi sot, do më thënë, jemi në një pjesë të themi stagnacione gati. Nuk prodhon do të Kamala Harris politik pragmatiste apo politik? Jo, besoj e para sepse barra shumë e madhe mbi të. Dhe kini parasysh që janë gjallë akoma dy president bashkë me Zotin Biden, po them dy president shumë të mdhej të demokratve. Clinton dhe... Janë gati dy dinosaur dhe hi atyre është akoma shumë e madhe mbi zonjën Harris. Dhe kini parasysh që pesha e zonjës Harris nuk është asë sa zonja Clinton. Me edhe, më njërës e si, e mdodhi partinë rrët vetës, tregoj që ka një loj, apo ishtë një parukzile, parukzale tjetër? Jo, besoj që e mblodhi ashpërsie e zotit Trump. Besoj që e soldi gjithashtu edhe quditrisht edhe pjesa e luftës, si dhe mos në Gaza, ajo pasiguria e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ajo bjerja e vazhdueshme e zotit Biden për ballë situatës, dhe mbi gjitha edhe cinizmi shumë i madh në azi i forcave të reja që kanë lindur, të cilat gati mbajnë një lloj marrëdhënie gati shpërfillse me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me që jemi te kjo lloj marrëdhënie, ka një lloj shpërfillje edhe nga Izraeli, pak të nord të fundit, shkarkimi i ministrit të mbrojtjes dhe amerikanët që thonë nuk dinim, nuk kishim asnjë lloj dijenie për këtë ngjarje,
tregon që edhe Izraeli ka një lloj nuk di si ta përcaktoj, ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës. Jo, të ishte gucimshme që ta përcaktonit, e para se ne dy jemi përfaqësues të një shteti shumë të vogël, por realisht më duket se zoti Netanyahu më shumë i ka bërë kashillëk grupit të tij ministror, kabinetit të tij ministror, sesa Shtetet Bashkuara të Amerikës. E para sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës din kur të hapin dhe të mbyllin rubinetin për Izraelin, dhe Izraeli e di që është mes uqërve atje, dhe unë besoj këtë që ka bërë me pjesën në Gaza, mendoj që do e ketë pasojat shumë kohë më vonë për Izraelin, dhe besoj që ideja e dy shteteve nuk është më projekt. Ky ju e dini që është edhe tek zonja Harris, po edhe ke pjesa e demokratëve, dhe unë besoj që kjo do jetë një kalbeteje në të ardhmen e tyre, e para për treguar forcën, po mbi të gjitha edhe për të qëndruar një zonë që gjeneron ekonomi. Edhe Oklahoma tashmë i bashkohet elektorëve të Donald Trumpit, dhe avantazhi thellohet sepse ka shkuar në 105-27. Qartë. Për mua është diferencë e madhe. Po, megjithatë jemi ende në shtete, pra, po i kalojnë shtetet të cilat priteshin të ishin të tjetë. Po, megjithatë diferenca është e madhe. Diferenca është e madhe dhe po mendoj që përballja është e vërtetë që duhen shumë afër me njëri tjetrin. Shqetësuese është dhe ju e dini shumë mirë niveli kontestimeve që duhet. Në qoftë se në Shtetet të Bashkuara. Ka bërë diferencën, ëh, se sa e diferencë. Qoftë se niveli kontestimeve duhet shumë i madh, atëherë në një farë mënyrë demokracia do marrë një goditje shumë të madhe. E para për pjesën e mosbesimit më tek fituesi, po e dyta edhe për një pjesë të mungesës së oksigjenit në demokracinë e vërtetë. Vërtet disa njerëz mund të thonë që ky lloj pariteti është një lloj pariteti demokratik, por në fakt kur dëgjon narracionin e Zotit Trump, kur dëgjoje me vështirësinë e Zotit Biden, megjithëse tani u zëvendësua nga Sonja Harris, ti realisht trembeshe për të ardhmen e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, që në një farë mënyrë është ajo pjesa ku ne kemi si yllin polar për të mbështetur dhe ne jemi të kanalizuar në këtë pjesë geostrategjike. Dhe ajo që është tjetër realisht shqetësuese është që vetë individet e Shtetit të Bashkuara të Amerikës tashmë me këtë lloj diskursit të Zotit Trump nuk kanë projeksione shumë për të ardhmen, po kanë më shumë projeksione të së tashmes. Dhe po mendoj që kjo mungesa e vëzhgimit të largë afatgjatë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë pasur shumë të theksuar atë dekada më parë, besoj është një nga ato pasoja të themi e gjithë këtij drejtimi i cili në vitet e fundit ka lënë shumë për të dëshiruar. Kemi një material për pritshmëritë që bota ka në raport me zgjedhjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kthehemi sërish në studio. Kthehemi sërish në studio pas kësaj kronike që na njohu me pritshmëritë që bota ka në raport me zgjedhjen e Amerikës dhe këtu sërish ekonomia është, edhe në marrëdhënie me Kinën, edhe te Ukraina, pavarësisht se ne themi lufta, po lufta është çështja e financimit që amerikanët dhe europianët po i bëjnë Ukrainës. Po, vetëm të them një element, dhe më erdhi shumë mirë që keni futur këtë kronikë. Në detin e Kinës jugore, bëhet qarkullimi 26% të tregtisë botërore të pajisorit. Dhe ju e kuptoni tashmë qa peshet madhe ka kjo hapësirë. Unë nuk e besoj këtë që narrativa qoftë e Zotit Trump, qoftë e zonjës Harris, në momentin që dikush për tyre do marri poltronin në shpinë e bartë tjetë hashmër me Kinën. Pse, në vitet e fundit, Kina ka një avancim të jashtëzakonshëm ushtarak. Ju e dini dikur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përballeshin vetëm me ish bashkimin sovjetik përse i përket flotës detare. Tashmë flota detare amerikane ka qëndruar në vend, ndërsa flota kineze vetëm shtohet. Unë besoj që nuk i intereson të bëj këtë, por ndërkohë
ato që thot Zoti Trump janë gati barë shumë e madhe për Amerikanët, si do mos importet për makinat elektrike tani që po kapi një trek shumë të madhe, dhe ju e dini që në Europë goditjet më të mëdha po i marin superfuqit Gjermane, si që është Volkswagen e tjerë, unë besoj që për qytetarin Amerikan, qytetarin e shtresës mesme, që mban gjithë barën e taksave, barën kryesore të taksave, nuk besoj që ka përqen kaq e lehtë dhe kaq e përtyshme. Edhe një gjë tjetër, se besoj Zoti Neçaj do thotë gjëra shumë në brëndësi për zgjedhjet, Zoti Trump e premtoi diçka të tillë për taksat në kohën kur ishte, por ajo pjesë e zvoglimit taksave që bëri më shumë favorizoi njerëzit më të pasur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe unë besoj që ekziston një memorie në publik për këtë lloj të shkuarit të Zotit Trump.